Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. 2 vrasje në 24 orët e fundit në vend në Fier vritet me thik një 23 vjeçari identifikuar me emrin Florian Selimi në Rëshen ekzekutohet në mes të qytetit 47 vjeçari Armando Gjoni. Ndërsa opozita po akuzon disa prej kryebashkiakëve të rinj socialistë të lidhur me krimin, Edi Rama jep porosit për drejtuesit në qarqe. Rama u kërkon stafin politik në shërbim të popullit, jo më profil të fortësh, ignorantësh dhe feudalësh partjak. Nis kontrolli drejtorëve të djathtë në bashkitë e marra nga socialistët. Kryeministri Zoran Zaev mohon në mënyrë kategorike të jeti përfshirë në aferën korruptive të zbuluar nga e përditshme italiane La Verità. Pres që hetimet të përfundojnë sa më shpejt dhe fajtorët të dalin para drejtësisë, thot Zaev. Opozita kërkon rrëzimin e qeverisë dhe arrestimin e Zaev dhe prokurore speciale Janeva. Mirëdita, unë jam Arlind Disa, ndër të tjera në Ditari në orës 13 do të ndiqni. Fundjava që lan pas shënoi temperatura rekord në vendin tonë. Diela ishte dita më e nxehtë e vitit. Në disa qytete termometri shënoi 41.3 gradë Celsius, e pa ndryshuar situata deri në mes të javës, kur pritet rikthimi i rreshjeve. Teori konspiracione kanë shpërthyer në rrjet lidhur me vdekjen e financierit amerikan Jeffrey Epstein. Gazetare politikan u janë bashkuar spekulimeve se miku i Donald Trump e Bill Clinton mund të jetë vrarë. Vetëm 3 javë nga premiera botërore, riprodhimi i mbretit Luan ka thyer rekordet sa i takon fitimeve nga shitja e biletave, duke siguruar 1.3 miliard dollar. Në këtë mënyrë mbreti Luan është pozicionuar në vend të parë sa i takon fitimeve, duke lënë pas E Bukura dhe Bisha apo Harry Potter. Presidenti Ilir Meta e nisi javën me 13 tetorin që shpreson se do të përkthehet në një përgjigje pozitive për çeljen e negociatave këtë vjesht. Duke marrë qëndrimin e tij publik të 27 qershorit 2018, Meta thot se kaloi një vit i çuar dëm nga politika, jo vetëm që u shpërdorua një vit pa bashkëpunim, përqendrime, përgjegjësi, por gjithçka u përkeqësua vetëm në interes të luftës për pushtet. Ende kemi mundësi të shfrytëzojmë këto ditë për të realizuar zgjedhjen në 13 tetor 2019 për të mos i mbajtur zero shanset që Shqipëria t'i çelë negociatat për anëtarësi me BE-n në 18 tetor 2019, shkruan Meta. Zgjidhjen kreu i shtetit e shet tek gatishmëria e drejtuesve të OSBE-s për të ndihmuar në tejkalimin e kësaj krize. Duke e pranuar këtë gatishmëri tani, jo vetëm realizohen zgjedhjet vendore në 13 tetor 2019, por edhe arrihet marrëveshja për reformën zgjedhore sa më parë, në mënyrë që vendi ynë të ketë mundësi të çelë negociatat në 18 tetor 2019, shkruan Meta në Facebook. Por për demokratët ka vetëm një zgjidhje dhe ajo është largimi i Edi Ramës. Lulzim Basha deklaroi se Valdrim Pjetri, të cilin e etiketon si Elvis Roshin e ri, duhet të merret urgjentisht i pandehur sepse ka shkelur ligjin e dekriminalizimit. Basha thot se kryebashkiaku i Shkodrës ka fshehur të dhënat mbi të kaluarën e tij si trafikant droge me mburojën që i ka ofruar kreu i qeverisë. Sa kohë Edi Rama është në zyrën e kryeministrit, nuk do të ketë as drejtësi dhe as demokraci. Banditët, kriminalët dhe ajdutët do të sundojnë Shqipërinë, është reagimi i sotëm i kryetarit të opozitës. Ndërkohë, kryeministri Rama kundërreagon, por me Bashkinë e Kukësit, duke duartrokitur punën e Safit Gjitësit në krye të saj përkundër asaj të Demokratit Bashkim Sheu. Me ikjen e kryetarit të Kukësit, që e kishte katandisur bashkinë në një stacion autobusi nga ku veje vinin për Tiranë, punonjësit e kthyer në protestues të lëvizjes Rama ik, po ikin edhe kodrat me plehra në përqytet, thot Rama, që sipas tij pushteti vendor po rikthehet në shërbim të qytetarëve dhe rikthimit në duart e punonjësve të mjeteve të pastrimit në vend të molotovëve, të gurve të revolucionit imagjinar. Ndërsa vetë kryeministri, duke pushuar në Bregdet, kujdeset për të treguar edhe suksesin e aksionit kundër informalitetit. Rama postoi në rrjetin tjetër social Instagram foton e kafes së tij të servirur me kuponin tatimor.
Ndërkohë në nivel kryebashkiakësh, akuzat e Partisë Demokratike ndaj tyre si subjekt të dekriminalizimit janë hedhur poshtë. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama u ka kërkuar strukturave të lihen jashtë gardit socialist njerëz me profil të fortësh, ignorantësh apo feudalësh partjak, siç i ka cilësuar ai. Kryesocialisti kërkon hapje të partisë me njerëz të edukuar dhe respektuar për fitoren e 2021-shit. Nis ndërkohë kontrolli drejtorëve të djathtë në bashkitë e marra nga socialistët. Në këtë ditë të nxehtë augusti, kur përshënohen edhe betimet e kryebashkiakëve socialistë për drejtimin e pushtetit vendor, një pjesë e tyre janë vënë në shënjestrën e Partisë Demokratike si persona me të shkuar kriminale dhe si të tillë subjekte të ligjit për dekriminalizimin. Përballë këtij sulmi, socialistët kanë dalë në fushë në pozicion mbrojtës, duke hedhur poshtë pretendimet e opozitës. Por në këtë aktualitet, bie në sy një porosi që kryeministri Edi Rama u ka dhënë drejtuesve të Partisë Socialiste në Qarqe, që në takimin e fundgushtit të paraqesin propozimet për stafin e ri politik, nënkryetaret edhe administratorët e bashkive. Ndërsa kërkon që nënkryetaret duhet të jenë gra, administratorët duhet të kenë profil shërptori ndaj komunitetit, jo profil të fortësh, ignorantësh, batakçinsh, feudalësh partijak. Rama thotë se zgjedhja e tyre duhet të mirëpritet jo thjesht nga partia e zonës, por nga komuniteti i zonës dhe më mirë të mërzitet partia se sa komuniteti. Mbajeni parasysh që nuk kanë për të pranuar kandidatura nga ato tipiket, që dredhin zinxhir se me demek marrin vota. Mos kemi llafe për këtë, ju lutem, thuhet ndër të tjera në mesazhin e kryeministrit Rama. Lidhur me bashkitë e djathta, kryesocialisti ka kërkuar raport për drejtorët të tyre, ku të evidentohet formimi profesional, niveli i militantizmit, lidhjet nepotike dhe niveli i punës së tyre konkrete në bashki, po ashtu një listë propozimesh, minimumi 2 për një vend, por zëvendësues eventual, mundësisht të konsultuar paraprakisht me deputetët. Asnjë lëvizje deri atë ditë është porosia e Edi Ramës. Asnjë kryekomunari para 2015-s nga djathta nuk do të lejohet të marrë poste si administrator njësie, por Rama kërkon nga ana tjetër të mos jepen shenja që lexohen si mbyllje brenda gardit socialist. Kërkohen njerëz të ditur, të edukuar, të respektuar, të cilët mund të mos kenë sjell vota sepse nuk kanë qenë të angazhuar direkt për shkak të mbylljes së partisë ndër të tjera, por që mund të sjellin shumë më tepër vota në 2021-shin se sa të tjerët që duket sikur janë të vetmit, por nuk janë. Duhet të bëni gjithçka, e mbyll mesazhin në Rama, që Partia Socialiste të fitojë për Shqipërinë në qershor të 2021-shit. Kjo është në themel të krijimit të këshillave drejtues të rajoneve. Bashkia e Tiranës heshti deri të dielën mbi debatin që pasoi ndërtimin e një memoriali për nder të viktimave që humbën jetën gjatë tentativës për grushtin e shtetit në Turqi 3 vite më parë. Kryebashkiaku Velia i foli për mediat, por pa dhënë sqarime, duke e minimizuar situatën si nevojë të komunitetit për të ndezur qirim për shpirtin e të vdekurve. Kjo u komentua me tone kritike në një raportim të Zërit të Amerikës. Edhe Partia Demokratike, që kishte një përfaqësues të saj në ceremoni, nuk ishte shprehur, por A2CNN pyeti Kreshnik Çollakun, i cili sqaroi pozicionin e tij, duke trajtuar rastin edhe në një kontekst marrëdhënies dypalëshe dhe ndërkombëtare. Për vendosjen në parkun e Liçenit në Tiranë të një memoriali kushtuar viktimave të grushtit të dështuar të shtetit në Turqi, më 15 korrik të vitit 2016, Partia Demokratike deri më tani ka heshtur. A2CNN kontaktoi me Kreshnik Çollakun, ish kryekëshilltarin e të djathtëve në Bashkinë e Tiranës, i cili mori pjesë në këtë ceremoni. Ai thotë se i është përgjigjur pozitivisht ftesës së ambasadës turke si përfaqësues i PD-s. Nuk kam dieni si është zhvilluar procedura për vendosjen e memorialit dhe përgjigja duhet marrë nga institucioni i bashkisë ose ambasadës turke. Partia Demokratike, si të gjitha vendet demokratike në botë, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e Bashkimi Evropian, e ka ndënuar grushtin e shtetit në Turqi. Marrja e pushtetit përmes grushtit të shtetit nuk është vetëm çështje e politikës së brendshme në Turqi, por një çështje e parimeve demokratike që mbështeten në konventa ndërkombëtare ku Shqipëria bën pjesë. Në marrëdhëniet ndërshtetërore, secila palë respekton palën tjetër në mënyrë reciproke. Të dielën, vetë kryebashkiaku Veliaj nuk i dha as pak rëndësi debatit nëse Shqipëria po i lëshon terren Turqisë me këtë memorial. Madje pohoi se as nuk e di se ku ndodhet. Nuk e prish punë asnjë njeriu në një vend që unë vetë s'kam qenë, dhe se di ku është. Është në cepin e Liçenit ku
shumica prej atyre që ankohen as ju ka rënë mendje kur ishte mbuluar me ferra dhe kur digjej plastik edhe ku zaptoi si territor. Një përgjigje e tillë që nuk mbarte asnjë sqarim, nuk kaloi pa u kritikuar dhe nga zëri i Amerikës. Ky i fundit shkruan se kryebashkiaku Veliaj nuk shpjegoi se i kujt ishte vendimi për ngritjen e memorialit dhe cilat ishin motivet e një vendimi të tillë. 3 ditë pas ceremonisë në Tiranë, kryeministri Edi Rama njoftoi përmes një fotoje se ndodhej në Turqi në mikpritjen e presidentit Erdogan në rezidencën e tij verore në Marmaris, shkruan VOA. Në Rëshen u ekzekutua në mes të qytetit 47 vjeçari Armando Gjoni, vrasja u bë në makinë në sytë fëmijëve të tij. Më herët në muajin maj, atij u dogj makina, ndërkohë një ngjarje e rëndur regjistruar mëngjesin e kësaj të hënë edhe në periferi të qytetit të Fierit, ku policia ka gjetur të hedhur në një kanal një 23 vjeçar i cili ishte goditur me mjet mprehës në pjesën e grykës. Pranë vendngjarjes është gjetur edhe automjeti i viktimës, i cili duket se kishte pësuar defekt para ngjarjes. Viktima rezultoni ndaluar më parë nga policia për vjedhje dhe djegje automjeti. Njëri është gjetur i vrarë dhe i hedhur në kanal mëngjesin e kësaj të hënë në periferi të qytetit të Fierit. Viktima është identifikuar si Florian Selimi, 23 vjeç, banues në Fier, por i ardhur me familjen vite më parë nga Tropoja. Trupi të ndjerit është gjetur rreth orës 7 të mëngjesit të së hënës dhe dyshohet se autori ose autorët e kanë goditur me thik në fyt duke i shkaktuar edhe vdekjen. Në anë të rrugës pranë vendit të ngjarjes është gjetur dhe automjeti i viktimës, i cili duket se kishte pësuar defekt pasi gomën e parë kishte të hequr dhe kofanon e ngritur. Sipas policisë, autorët mund ta kenë vrarë pasi i ndjeri ka ndaluar për të riparuar defektin, por nuk përjashtohet mundësia që automjeti të jetë lënë në atë mënyrë nga autorët e vrasjes, por të mos ngritur dyshime për ngjarjen. Gjithsesi, për momentin policia nuk ka një version zyrtar të dinamikës së kësaj vrasje. 23 vjeçari Selimi rezulton me precedent të mëparshëm penal, pasi është ndaluar nga policia në vitin 2015 për vjedhje dhe më herët për djegjen e një automjeti. Policia po verifikon edhe të kaluarën e viktimës, ndërsa pritet të pyeten familjarë dhe të afërm të tij. Ndërkohë në lidhje me ngjarjen, policia ka shoqëruar edhe disa persona që po pyeten. Ditët e para të muajit gusht kanë shënuar një bilanc të rënd të ngjarjeve kriminale në qytetet ndryshme të vendit. Në Durrës, Elbasan, Fier, Vlorë dhe Rëshen janë shënuar 5 viktima dhe 5 të tjerë të plagosur nga ngjarje kriminale me armë zjarri dhe armë të ftohta. E përbashkëta e këtyre ngjarjeve është që për asnjërin prej tyre nuk është arrestuar asnjë prej autorëve të dyshuar. Muaji gusht përveç shtimit të fluksit të pushuesve duket se ka rritur edhe ngjarjet kriminale me pasoja të rënda për jetën. Në 12 ditët e para të këtij muaji janë shënuar disa ngjarje kriminale me pasoja tragjike, 5 të vrarë dhe 5 të plagosur. Krimet kanë patur një shpërndarje gjeografike në të gjithë vendin, si në Durrës, Vlorë, Fier, Elbasan dhe së fundmi në Rëshen. Seria e vrasjeve do të fillonte në datën 1 gusht, ku në derën e banesës u ekzekutua me breshëri Feris Bardhi në Durrës. Një ditë më pas, krismat e armëve do të trëndisnin në Elbasanin, ku në qendër të këtij qyteti ndodh një plagosje e 3 fisht me armë, por fatmirësisht pa viktima. Në datën 6 gusht, në orët e pasdites, do të ekzekutojë në lokalin e tij pranë plazhit në Vlorë Arben Beqiraj. Në të njëjtën ngjarje mbetën të plagosur djali dhe një i afërm i viktimës. 2 ditë më vonë, krimi do të godiste jo shumë larg Vlorës. Mbrëmjen e 8 gushtit në Selenic u ekzekutua në rrugë Tilaver Tozaj, i njohur edhe me emrin Nikola Ikonomi. Seria e vrasjeve do të vazhdonte në mëngjesin e 12 gushtit, ku në afërsi të Fierit u gjeti vrarë me thik në fyt dhe i hedhur në kanal 23 vjeçari Florian Selimi. Po në të njëjtën ditë në qendër të Rëshenit do të ekzekutohej me armë Armando Gjini, i njohur dhe me emrin Tonin Gjini. Një e përbashkët e këtyre ngjarjeve me 5 të vrarë dhe 5 të plagosur, është fakti që për asnjërin nga këto krime nuk është arrestuar autori dyshuar. Në disa raste ai është identifikuar nga policia dhe në disa të tjera nuk ka asnjë emër të dyshuar. Paraditën e kësaj të hënë është krijuar një trafik i rënduar në rrugën e Kombit në segmentin nga Morina deri te Kura e Drinit të Zi, me qindra automjete kryesisht me targat Kosovës që kaluan fundjavën në Shqipëri dhe kthehen në vend lindje janë vënë në radhë. Shkak për këtë situatë janë punimet që po kryen në urën e Drinit të Zi. Policia rrugore ndodhet në terren për të stabilizuar situatën e rënduar. Drejtuesit e automjeteve nga Kosova ndërkohë shprehen të revoltuar me situatën e krijuar, pasi sipas tyre nuk është normale që punimet të tilla të kryhen në kulmin e sezonit veror, kur edhe fluksi i lëvizjeve është tepër i lartë.
Temperaturat kanë shënuar të dielën vlerat më të larta të këtij viti. Termometri regjistroi 40 gradë Celsius në Koplik dhe Elbasan, ndërsa në Berat, Kuçov dhe Gjirokastër u tejkalua vlera 40. Temperatura më e lartë është shënuar 41.3 gradë Celsius në Gjirokastër. Këto temperatura shënohen në Shqipëri sa herë ka masat e aerit afrikan drejt Europës jugore. Sa i takon kësaj jave në vijim, parashikohet një ndryshim i motit të mërkurën, kur priten edhe reshje në pjesën më të madhe të vendit, duke normalizuar edhe temperaturat maksimale në vend të cilat pritet të shënojnë 33 deri në 34 gradë Celsius. Do të flasim tani për Tiranën, për pjesën turistike të qytetit. Çfarë zgjedhin të shohin të huajt kur vizitojnë kryeqytetin tonë? Ndjekim materialin. Nuk ishte as pak e vështirë të gjeje në Tiranën tonë një grup turistësh të cilët interesoheshin jo vetëm për historinë e vendit, por edhe për po themi institucionet kulturore kryesore. Në këtë rrugtim thuajse artistik, ne do t'ju rrëfejmë një pjesë të asaj Tirane, të cilët ne e shohim çdo ditë, por që nuk e tregojmë siç duhet. Në grupin që ndoqëm përgjatë këtij rrugtimi njohëm francez, zviceran, italian dhe çek, që kanë zgjedhur të njohin Shqipërinë dhe jo vetëm për një ditë. Pretty nice. Unë kam 2 javë në Shqipëri. Bashkë me të dashurën time, kemi vizituar edhe veriun edhe jugën e këtij vendi. Ditët e fundit vendosëm të qëndrojmë në kryeqytet për të njohur edhe më shumë historinë. Unë vi nga Franca dhe në mënyrën e jetesës nuk shoh shumë ndryshime, por historia juaj është joshse dhe shumë objekte nga diktatura janë ende gjumë të freskëta në këtë vend. The old country that we can still feel. 2 vite më parë isha në Tiranë, por tani u riktheva dhe për të vizituar vende të tjera. Isha në përmet e Berat, do të vizitoj bashkë me mikun tim, edhe qytetet të tjera e më pas do të shkruaj për Shqipërinë, sepse jam gazetare. Këtë herë largohem me përshtypje edhe më të mira. Ka ndryshuar shumë edhe Tirana, ndërtesat janë më të larta. Fast growing, so where 2 years ago was, like nice sea, now there are big hotels and so on. Ne ishim në theth një natyrë fantastike. Do të qëndrojmë dhe disa ditë këtu për të parë Rivierën. Sot kemi vizituar Tiranën sepse e shkuara komuniste ishte diçka që na joshi të vihemi në kërkim të bunkerve. Më pëlqeu shumë bunkart, histori dhe art. Nuk duhet harruar e kaluara. Muzeu Galeria Kalaja e Tiranës janë vetëm disa nga destinacionet që Ergyth Xhikola, si udhërrëfyes, i tregon në kryeqytet turistëve të huaj. Vizitohet Kalaja e Tiranës, parlamenti, xhamia e re, është gjithashtu një atraksion i ri që do i shtohet qytetit, shpresojmë të hapet sa më shpejt. Piramida, pjesa e bllokut, ku vizitohet shtëpia e Hoxhës dhe kthehemi sërish në sheshin Skënderbej. Është një vizitë e shkurtër e qytetit të Tiranës. Cilat janë pyetjet më të zakonshme, po themi apo ato që kanë më shumë interes për vizitorët e huaj këtu në Tiranë? Pjesa e komunizmit mund të themi që ka shumë interes, pastaj dhe ndryshimi i qytetit. Ndonë se janë ende çekët dhe polakët ata që vizitojnë më shumë Shqipërinë, kohët e fundit sipas tij, Zvicra, Italia dhe Franca po joshen të mbërrinë në këtë vend, ku gjurmët e së shkuarës janë ende të freskëta. Dy grupe kriminale që merren me trafikimin e emigrantëve janë në hetim proaktiv. Ministria e Brendshme konfirmon për Radio CNN se në më pak se 3 muaj, Agjencia Evropiane e Kufijve Frontex në bashkëpunim me policinë tonë kanë mundur të ndalojnë 1250 emigrantë të parregullt në kufirin e gjelbërt me Greqinë. Disa nga këta mijëra emigrantë që grumbullohen në kampet greke arrin në Tiranë përmes kufirit të gjelbër, duke mbërritur më tej drejt Europës. Për të frenuar kalimin ilegal të klandestinëve, nga 20 maj i këtij viti në Kakavi dhe Kapshtic janë instaluar oficerë të Frontex, Agjencisë Europiane të Kufive, të cilët kontrollojnë territorin ditën dhe natën. Puna e tyre në terren përshkruhet her pas here nga mediat e huaja. Kemi probleme me shërbimin e dytë. Ndërsa zyrtarët e Ministrisë së Brendshme japin rezultatet e kësaj pune. Numri total deri tani migrantëve të kapur në kufi nga operacionet me Frontex është 1200
e 50 migrantë të parregullt, të kapur pra në kufi, jo në territor. Pra përveç atyre që identifikohen shpeshherë nga Drejtoria e Kufirit e Migracionit në Tiranë apo në Durrës apo dhe në Shkodër. Edhe trafikantët janë në lupën e Frontex. Janë në proces pra me ndihmën edhe të oficerëve të Frontexit dhe të shkëmbimit të informacionit që kemi me ta, policia jonë ka në hetim proaktiv, kemi 2 grupe kriminale, të shohim sigurisht në fund se si do të përfundojnë hetimet, por jemi në hetime proaktive për 2 grupe kriminale, të cilët merren me kontrabandimin e migrantëve të parregullt në kufirin midis Greqisë dhe Shqipërisë. Në Shqipëri shpeshherë është ngritur shqetësimi për dyndjen e mundshme të emigrantëve dhe në mjaft të raste janë përmendur dhe vendgrumbullimet e mundshme, por klandestinët duket se i mbeten besnik rrugës së vjetër që i çon ata drejt Europës, pra përmes Maqedonisë, pasi kanë mbritur më parë në Greqi nga vendet e tyre si Siria, Iraku e tjerë. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev mohon të jetë përfshirë në skandalin e njohur si Zhvatja, ku sipas videove të publikuara nga e përditshme italiane La Verità është implikuar prokurorja speciale Katica Janeva. 2 bashkëpunëtorët e Janevës i kërkojnë biznesmenit Orce Kamçev 1.5 milion euro që ta shpëtojnë nga paraburgimi lidhur me një aferë tjetër korruptive me godinën e VMRO opozitare. Videot e publikuara nga La Verità tregojnë protagonistët e skandalit duke marrë paratë e premtuara, ndërsa një bashkëpunëtor i Janevës dëgjohet të thotë se për këtë çështje ka biseduar edhe me kryeministrin Zoran Zaev. Në mënyrë kategorike i hedh poshtë këto gënjeshtra apo çfarëdo lidhje me rastin Zhvatja. Pres që hetimet për këtë çështje të përfundojnë sa më shpejt dhe fajtorët të dalin para ligjit, shkruan Zaev në një postim në Facebook. Partia opozitare VMRO DPMNE kërkon rrëzimin e qeverisë dhe arrestimin e kryeministrit Zoran Zaev dhe të prokurores Katica Janeva. Opozita akuzon edhe prokurorinë publike se qëllimisht po zvarrit hetimin për këtë skandal. Një zjarr i madh përfshiu periferinë e Athinës gjatë mbrëmjes, flakët u përhapën me shpejtësi, por zjarrfikësit arritën të vinin në kontroll mëngjesin e së hënës. Një zjarr i madh që u përhap me shpejtësi në periferinë lindore të Athinës gjatë natës u vënë në kontroll pak para mëngjesit të së hënës. Flakët përfshin shpatet e malit i Mitos mbi 1000 metra i lartë, i cili ndan periferinë e Peanias nga qyteti. Zjarri i shtrirë përgjatë një fronti të gjerë mund të shihej nga Athina në orët e para të së hënës. Sinjalet e alarmit u aktivizuan në majën e malit, ku gjendet një bazë komunikimi e ushtrisë dhe antenat e televizioneve kryesore greke. Rreth 141 zjarrfikës, 46 automjete dhe 8 helikopter të specializuar u mobilizuan për shuarjen e flakëve. Një zëdhënës i zjarrfikësve tha se zjarri kishte nisur mes banesave lokale. Shtrirja e dëmeve nuk është ende e qartë, por dëshmitar flasin për djegjen e disa banesave. Duke qenë se zjarri shpërtheu në mes të natës, autoritetet u kërkuan qytetarëve të trokisnin në dyert e fqinjve për t'i lajmëruar. Flakët përfshin edhe një zonë bujqësore në ishullin e Kefalonias. Autoritetet paralajmërojnë për zjarre të tjera në pjesë të ndryshme të Greqisë gjatë së martës, për shkak të temperaturave të larta dhe erës. Një zjarr i fuqishëm ka përfshirë edhe ishullin spanjoll të Gran Canarias, ku të paktën 1000 vet u evakuan të dielën. Autoritetet thanë se zjarri ishte shkaktuar nga pakujdesia e dikujt që po zhvillonte punime salduese në këtë zonë. Një 55 vjeçar për këtë u vu në pranga. Flakët e krijuara në fundjavë dolën jashtë kontrollit gjatë së dielës për shkak të erërave të forta dhe temperaturave mbi 32 gradë Celsius. Zjarri u përhap drejt parkut kombëtar dhe një zonë mjaft populluar nga pushuesit në ishullin spanjoll. Dëshmitarët folën për skena apokaliptike dhe të dhimbshme. 230 zjarrfikës ndërkohë luftohen me flakët të ndihmuar nga helikopterët, por situata nuk është vënë ende nën kontroll. Vale, te vuelvo a llamar. Te vuelvo a llamar. Një tornado e pazakont ka goditur Amsterdamin duke shkaktuar panik tek qytetarët atje. Fenomeni i kapur në kamera është shkaktuar nga erërat e forta.
Ik komt hierheen. Ace, touchdown. Ace. As touchdown. Teori konspiracioni kanë shpërthyer në rrjet lidhur me vdekjen e financierit amerikan Jeffrey Epstein. Gazetarë dhe politikanë u janë bashkuar spekulimeve se miku i Donald Trump dhe Bill Clinton mund të jetë vrarë. Vdekja e financierit të profilit të lartë Jeffrey Epstein po shoqërohet me teori konspiracioni nga më të ndryshmet. 66 vjeçari i cili ishte në pritje të gjykimit për trafikim seksual dhe komplot, vrau veten në një qeli të New Yorkut. Ai akuzoi se drejtonte një rrjet të gjerë vajzash 9-18 vjeç, të cilat shfrytëzoheshin për seks. Epstein njihej për misin me kreun e shtëpisë së bardhë Donald Trump, ish presidentin Bill Clinton dhe princin Andrew të Anglisë. Shumë prej zërave po përqendrohen në atë që politikanët mund të dinë për krimet e pretenduara të Epstein dhe nëse disa mund ta kenë dashur të vdekur atë. Hashtagu vrasja e Epstein ishte mes më të shpërndarëve gjatë fundjavës. Imazhe satirike dhe meme që sugjeronin gjithçka, nga vetvrasja e reme tek një vrasje orkestruar, ku shpërndan miraherë. Facebook, Twitter dhe YouTube u mbushën me teori mbi atë që mund t'i ketë ndodhur financierit. Pjesë e spekulimeve u bën edhe politikan dhe gazetar, të tillë si Joe Scarborough, prezantuesi NBC. Një njeri që kishte informacione që do të shkatërronin jetët e të pasurve dhe të fuqishmëve vdes në burg, sa e parashikueshme, tërësisht ruse. Kryebashkiaku i New Yorkut Bill de Blasio tha më herët se vdekja e Epstein ishte leverdishme për personat e tjerë të inkriminuar. Epstein kishte tentuar të vetvritej edhe në muajin korrik dhe sipas raporteve fillestare, ishte në mbikëqyrje të rreptë nga autoritetet e burgut. Kjo ngriti pikpyetje se si ka mundur të vetvritej ndërsa ishte në monitorim. Më vonë u sqarua se Epstein ishte hequr nga mbikëqyrja për vetvrasje të mundshme pak para vdekjes. Kjo bëri që teoritë e konspiracionit të fokusoheshin tek marrja e këtij vendimi. Mes teorive më jo realiste ishin ato që sugjeronin përfshirje të çiftit Clinton ose Donald Trumpit në vdekjen e Epstein. Ndërsa e gjithë Italia pushon në muajin gusht, në Bregdet ka shkuar edhe lideri Lega Nord Matteo Salvini, por as pak për të pushuar. Në brigjet e detit, Salvini po zhvillon fushatën e tij elektorale. Italianët i marrin shumë seriozisht pushimet verore në muajin gusht dhe tradicionalisht politikanët evitojnë të shqetësojnë në këtë periudhë me frikën e humbjes së votave, por Matteo Salvini duket se nuk ka shumë kohë të mendojë për traditën. E asnjë vend nuk është tabu për fushatën e tij të pandalshme. Kur lideri i partisë së djathtë Lega Nord njoftoi të njëjtën se do të hiqte dorë nga koalicioni një vjeçar me lëvizjen e 5 yjeve, e bëri këtë nga qyteti Bregdetari Peskarës. Salvini ka kthyer plazhet në skenën e tij politike, në ambientin perfekt për stilin e tij prej njeriu të thjeshtë, dhe sa më të populluara të jenë, aq më mirë për të. E vlerësoj me të vërtetë aftësinë e një politikani që është në gjendje të qëndrojë mes njerëzve, që është i gatshëm të dëgjojë kërkesat tona si qytetar të jugut. Ndërhyrja e Salvinit duket se nuk i ka shqetësuar pushuesit, të cilët përkundrazi e kanë kthyer në atraksion shkrepjen e fotove me politikanin e djathtë. Vetë kreu i Lega Nord i kaloi pushimet në Milano Maritima, një resort popullor në Adriatik, ku u kritikuar për sjelljet e pahishme në plazh. Partia në pushtet e Lega Nord dorëzoi një mocion mosbesimi kundër kryeministrit të premten, një lëvizje me të cilën Salvini shpreson se do t'i hap rrugën zgjedhjeve të parakohshme. Deklaratën e radhës lidhur me krizën politike, politikani e bëri nga plazhi i Taorminës. E vetmja zgjidhje konkrete, e sinqertë, transparente, efektive dhe demokratike është t'i çojmë italianët në votime. Unë nuk e kuptoj këtë frikë për zgjedhjet. Jemi në demokraci dhe kjo duhet të jetë gjëja më e mirë. Nuk është e qartë se kur do të debatohet për mocionin, por Salvini kërkon që ligjvënësit të thirren sa më shpejt në Rom për të votuar. Autoritetet e Hong Kongut kanë anuluar të gjitha fluturimet në aeroportin e vendit për shkak të protestave masive atje. Qytetarë të shumët po shprehin zemërimin e tyre ndaj policisë pasi këta të fundit përdorën dhunë brutale gjatë manifestimit të fundjavës. Të gjithë avionët do të qëndrojnë në tokë
Aeroporti ndërkombëtar i Hong Kongut anulloi të gjitha fluturimet dalëse për shkak të protestave masive që kanë pushtuar vendin. Njoftimi është bërë nga Cathay Pacific Airways, që menaxhon këtë aeroport. Gjatë mëngjesit të së hënës, mijëra protestues u mblodhën në këtë godinë për të shprehur zemërimin e tyre ndaj autoriteteve të Hong Kongut për shkak të ndërhyrjes brutale kundër manifestuesve pro-demokracisë. Policë të shumtë janë filmuar teksa lëshonin gaz lotësjedhës në ambiente të mbyllura dhe në distanca të afërta me protestuesit, gjë e cila ka shtuar dhe më tepër zemërimin tek qytetarët. Ndryshe nga herët e tjera, manifestuesit bllokuan të gjitha sallat, hyrëse dhe dalëse të aeroportit në Hong Kong. Rreth 75 milion pasagjerë në vit kalojnë përmes këtij aeroporti, i cili është edhe një vend tranziti ndërkombëtar. Ndërkohë protestat shpërthyen në Hong Kong pas prezantimit të një ligji kontrovers për ekstradimin që i jep Pekinës më shumë pushtet. Pavarësisht se ligji u tërhoq nga autoritetet, qytetarët vazhdojnë manifestimet e tyre çdo fundjavë për të kërkuar më shumë të drejta, si dhe për të denoncuar rastet e dhunës. Mirë, flasim për sportin, tani Manchester United i ka shkaktuar një humbje të rëndë Chelsea të Frank Lampard në ndeshjen kryesore të javës së parë të Premier Ligës. Djajtë e kuq triumfuan me rezultatin e thellë 4-0 duke i dhënë një leksion bluve të Londrës që në nisje të kampionatit. Rashford ishte njeriu i ndeshjes me 2 gola, njërin prej të cilëve me 11 metrash, ndërsa shënuan edhe Martial dhe James. Më herët Arsenali fitoi minimalisht 0-1 në transfertën e vështirë të Newcastle, duke e nisur kampionatin në mënyrën e duhur. Paris Saint-Germain bind në debutimin në Ligue 1 duke fituar 3-0 përballë Nimes. Cavani me penallti të akorduar me sistemin VAR kaloi parizienët në avantazh në pjesën e parë. Mbappé dyfishoi shifrat në startin e fraksionit të dytë të lojës, ndërsa Di Maria realizoi edhe golin e tretë. Me këtë paraqitje skuadra e Tuchel konfirmoi se luan mirë dhe fiton pa nevojën e Neymar. Pas spekulimeve të shumta për të ardhmen e tij dhe dëshirës për të kthyer tek Barcelona, ylli brazilian u kontestua ashpër nga tifozët. Inter synon një tjetër goditje të madhe në merkato me transferimin e Romelu Lukakut dhe pas bisedimeve të avancuara me Edin Dzekon, zikaltrit kërkojnë të kompletojnë repartin mes fushës me yllin e Barcelonës Ivan Rakitic. Kroati është në orbitën e drejtuesve të Inter që prej sezonit kaluar. Barcelona kërkon 50 milion euro për 31 vjeçarin me trajnerin Valverde që është i hapur për këtë lëvizje nëse mes fushori nuk do të përfshihet në ofertën për të rikthyer Neymar. Finalizimi i këtij operacioni do të ishte qershia mbi tort për Interin e Antonio Contes, i cili do të jetë rivali numër 1 i kampionëve të Juventusit për këtë sezon. Dy fitore në 2 gara pas suksesit në disiplinën e 3000 metrave ku siguroi kualifikimin e dytë me normë olimpike në Olimpiadën Tokyo 2020, Luiza Gega u konfirmua edhe në garën e 5000 metrave. Kampionja shqiptare triumfoi në garën e distancës së gjatë në ligën e 3 të kampionatit evropian ekipor, duke dominuar rivalet ndërsa me kohën 15 minuta, 36 sekonda e 62 të qindat, vendosi edhe rekord të ri kombëtar. Rezultatet e shkëlqyera të Luiza Gegës nuk e ndihmuan dot përfaqësuesin shqiptare të atletikës që ishte mes ekipeve më të rëndësishme të evenimentit të zhvilluar në Shkup. Ekipi Kuqezie mbylli konkurimin në vendin e 10 mes 13 përfaqësuesve pjesëmarrëse në Europianin ekipor, aty ku skuadra më e mirë u shpalli Islanda. Një djalosh vetëm 13 vjeçar është kampioni i ri i Europës në disiplinën e zhytjes nga platforma. Ylli i ri është me origjinë nga Ukraina dhe quhet Oleksi Sereda. Voglushi u shndrua në sensacionin e kampionatit evropian të zhytjes që u zhvillua në Kiev, duke bërë që emri i tij të përflitet në të gjitha mediat globale. Në ditën e fundit të evenimentit, Oleksi i befasoi të gjithë me teknikën e kërcimeve të tij, duke grumbulluar në total 488.85 pikë. Fenomeni u klasifikua i pari, duke mposhtur zhytës me eksperiencë si francezin Ofre dhe rusin Ternovi, të cilët ishin dukshëm më të shkëputur. Oleksi Sereda bëhet në këtë mënyrë sportisti më i ri në histori që fiton medaljen e artë europiane. Yet again. Unnerving almost.
Vetëm 3 javë nga premiera botërore, riprodhimi i mbretit Luan ka thyer rekordet sa i takon fitimeve nga shitja e biletave, duke siguruar 1.3 miliard dollar. Në këtë mënyrë, mbreti Luan është pozicionuar në vend të parë sa i takon fitimeve, duke lënë pas E Bukura dhe Bisha apo Harry Potter. Prodhimi më i fundit i Disneyt, Mbreti Luan thyen në rekordet. Vetëm 24 ditë pas premierës botërore, filmi ka siguruar fitime në rang global për 1.3 miliard dollar vetëm nga shitja e biletave në kinema. Në vetëm 3 javë, prodhimi modern i Mbretit Luan ka tejkaluar të ardhurat e filmit E Bukura dhe Bisha apo të filmit të animuar Frozen. Edhe pse tërësisht i animuar, Mbreti Luan është pëlqyer në të gjithë botën edhe nga të rriturit, që e shohin edhe si një film aksion apo si një dokumentar të Disney dedikuar natyrës. Mbreti Luan ka tejkaluar me fitimet të siguruara edhe suksesin ndër vitet të Jurassic Park, Star Wars dhe Harry Potter, duke u shndërruar dhe në musicalin më të madh të gjitha kohërave. Mbreti Luan u realizua për herë të parë në vitin 1994 nga studiot e Disneyt. Ai fitoi 2 çmime Oscar dhe 22 çmime të tjera ndërkombëtare. Një atlet austriak vendosi një rekord të ri për qëndrimin e akull. Joseph Köberl qëndroi për mbi 2 orë 8 minuta i mbuluar deri në shpatulla me kuba të vegjël akulli. Pas sfidës, ai u nënshtrua kontrolleve mjekësore. Atleti austriak Joseph Köberl theu rekordin botëror për qëndrimin më të gjatë në akull. Ai duroi për mbi 2 orë në një kuti, duke pasur veshur asgjë tjetër përveç rroba banjove, ndërsa kronometri shënoi 2 orë, 8 minuta dhe 47 sekonda. Köberl mposhti rekordin e mëparshëm për kohën më të gjatë të qëndrimit në kontakt të plot me akullin, i cili ishte 1 orë 53 minuta dhe 10 sekonda. Titulli mbahej nga atleti kinez Jin Songao, që prej viti 2014 Köberl zhvilloi sfidën përballë stacionit kryesor të trenave në Vjenë në një kuti të tejdukshme, e cila u mbush me kuba akulli deri tek shpatullat e atletit austriak. Ju shohim edhe një herë bashkë titujt kryesor të edicionit. 2 vrasje në 24 orët e fundit në vend. Në Fier vritet me thik një 23 vjeçari identifikuar me emrin Florian Selimi, në Rëshen ndërkohë ekzekutohet në mes të qytetit 47 vjeçari Armando Gjoni. Ndërsa opozita po akuzon disa prej kryebashkiakëve të rinj socialistë si të lidhur me krimin e Edi Rama, jep porosit për drejtuesit në qarë që Rama u kërkon staf politik në shërbim të popullit, jo me profil të fortësh, ignorantësh dhe feudalesh partijak. Nis kontrolli drejtorëve të djathtë në bashkitë e marra nga socialistët. Kryeministri Zoran Zaev mohon në mënyrë kategorike të jetë i përfshirë në aferën korruptive të zbuluar nga e përditshmja italiane La Verità. Pres që hetimet të përfundojnë sa më shpejt dhe fajtorët të dalin para drejtësisë, thot Zaev. Opozita kërkon rrëzimin e qeverisë dhe arrestimin e Zaev dhe prokurore speciale Janeva. Fundjava që lam pas shënoi temperatura rekord në vendin tonë. Diela ishte dita më e nxehtë e vitit në disa qytete, termometri shënoi 41.3 gradë Celsius, e pa ndryshuar situata deri në mes të javës kur pritet rikthimi i rreshjeve. Teori konspiracioni kanë shpërthyer në rrjet lidhur me vdekjen e financierit amerikan Jeffrey Epstein. Gazetarë e politikanë janë bashkuar spekulimeve se miku i Donald Trump e Bill Clinton mund të jetë vrarë. Vetëm 3 javë nga premiera botërore, riprodhimi i Mbretit Luan ka thyer rekordet sa i takon fitimeve nga shitja e biletave, duke siguruar 1.3 miliard dollar. Në këtë mënyrë, Mbreti Luan është pozicionuar në vend të parë sa i takon fitimeve, duke lënë pas E Bukura dhe Bisha apo Harry Potter. Me këto informacione kemi mbritur në fund të ditarit orës 13. Ju kujtoj gjithashtu që të klikoni dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, aty do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë i falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.
Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.